Në stafa, sepse deputetët e grupit të Bardhi, Berisha kanë bllokuar mbledhjen e radhës të Komisionit të Reformës Zgjedhore që ishte parashikuar të zhvillohej sot në orën 12. Fillimisht deputetët janë penguar nga garda e Republikës, por më pas kanë hyrë në sallë dhe kanë zënë ulset e socialistëve. Lidhemi me njërë me Osman Stafën për më tepër informacione. Linja për ty Osman, cilat janë informacionet e fundit. Nisida Klevi, përshëndetje. Në fakt dështon për së treti herë mbledhja fizike që bëhet për Komisionin e Posaçëm të Reformës Zgjedhore. Ditën e sotme deputetët të opozitës janë mbledhur në kryesinë e kuvendit që për në orën 11:30 për zhvilluar fillimisht një mbledhje të grupit parlamentar së bashku, por me të afruar ora 12 deputetët kanë dalë pasi kanë vendosur që edhe këtë herë ata të bllokonin punimet e Komisionit Posaçëm të Reformës Zgjedhore me argumentin se nuk ishin të përfaqësuar dhe se vullneti i shumicës së opozitës nuk është respektuar. Kur them vullneti lidhet me faktin se shumica e deputetëve, 47 deputetë opozitës kërkojnë që bashkëkryetari i kësaj reforme të jetë Oert Bylykbashi dhe jo zoti Ali Beja, i cili është deputet i kësaj force politike që mbështet Lulzim Bashën. Sa kaq 19 deputete, të cilët janë të përjashtuar si pasojë e mbledhjes së para disa ditëve të Komisionit Posaçëm të Reformës Zgjedhore, që ditën e djeshme nuk e lejuan as të hynin në kuvendin e Shqipërisë, edhe këtë herë nuk janë lejuar nga garda për të hyrë në sallën ku do të zhvillohej mbledhja e Komisionit Posaçëm të Reformës Zgjedhore, dhe në mbledhje kanë hyrë vetëm deputetët të cilët nuk janë të përjashtuar. Pra deputetët që ditën e djeshme hyn po ashtu në kuvendin e Shqipërisë me vonesë, ishin po ata të cilët ditën e sotme vendosën të bllokojnë punimet brenda Komisionit Posaçëm të Reformës Zgjedhore. Dhe nga ana tjetër, grupi i deputetëve që ishin të përjashtuar krijuan një barrikadë përpara hyrjes në sallën e mbledhjeve, ku deputetët e Partisë Socialiste me nënkrye Damian Gjiknurin, momentin që erdhën, nuk u lejuan, paktën zoti Gjiknuri nuk hyri fare në sallën e mbledhjeve, ndërsa deputetët e tjerë arritën, pra të Partisë Socialiste arritën që të hynin brenda mbledhjes. Në këtë moment zoti Gjiknuri zhvilloi një debat me deputetët e opozitës, kryesisht me zotin Flamur Noka, duke i kërkuar që juve jeni më të interesuar sesa ne për të mbajtur dhe për të çuar përpara reformën zgjedhore, dhe se nëse ata nuk duan, ata do të ecin me këtë kod përpara, por nga ana tjetër zoti Noka ju përgjigj se për të vazhduar dhe për të pasur normalitet në këtë reformë, do duhet që ata të njohin Oert Bylykbashin si bashkëkryetar i reformës zgjedhore sa i takon opozitës. Mënyrë zoti Gjiknuri lë themi vendin ku ai po qëndronte, pra për të hyrë brenda kësaj mbledhjeje, dhe drejtohet në një themi zyrë tjetër për të mbajtur një konferencë, një deklaratë për mediat, ku deklaroi se kjo mbledhje pritet që të vijojë edhe online si herën e fundit, ku edhe u bllokua përsëri mbledhja e Komisionit Posaçëm të Reformës Zgjedhore. Po, Osman, dy gjërat vogla të lutem, por shkurtimisht, çfarë lëvizje ka aty ku ndodhesh tani, sepse shohim që vijon tjetër pranishme sigurisht edhe media, dhe e dyta, çfarë prodhoi takimi që pati Bardhi me të tit, me njëherë pas ti doli në konferencën për shtyp? Në fakt, u nis një deklaratë, por ishte konferencë për shtyp pasi ju përgjith gjithë pyetjeve tuaja. Në fakt, tashmë ne jemi duke pritur që një grup deputetësh të opozitës të dalin jashtë kryesisë kuvendit për të pasur një deklaratë, dhe se pas pak minutash do ta kemi këtë deklaratë, po do të jetë kjo deklaratë vetëm pas pak sekondash, ndërkohë që do të shohim se cila do të jetë deklarata, ku më herët ishte Oert Bylykbashi dhe më parë Gazmend Bardhi, të cilët patën deklaratat e tyre për mediat. Në fakt, sa i takon zotit Bylykbashi, ai u shpreh qartë se majoranca nuk do reformë zgjedhore, dhe për këtë arsye është vendosur në këtë situatë ku vazhdon të njohë për kryetar, bashkëkryetar të reformës zgjedhore pakicën e opozitës, duke i referuar këtu deputetit Enkelej Dalibeaj. Të paktën kjo është sa i takon ditës së sotme, ndërkohë që jemi në pritje të një grupi deputetësh të grupit Partisë Demokratike për të pasur deklaratën. Dua të pyes, ka patur akte, në mund ta cilësojmë dhunë ndaj gazetarëve në ambientet e kuvendit ditën e sotme, pas pak më herët një sekuencë ku shtyi një prej kolegëve, dhe pse kjo qasje?
Në fakt është e vërtet që ditën e sotme media është penguar që të bëj punën e saj, teksa do duhet të raportoj mbi situatën dhe përplasjen që kanë deputetët sa i takon reformës zgjedhore dhe ka qenë kolegu Ardit Hoxha i cili u shty fizikisht nga një prej gardistëve. Pra ditën e sotme duke e penguar atë në punën e tij dhe patjetër kjo situatë është e papranueshme. Ndërkohë që tashmë kanë dalë deputetët, po, shohim zotin Vasili, të cilët pritet të kenë edhe një deklaratë. Po. Kemi deklarat nga deputetet demokrate, kemi zonjën Zhupa, zonjën Medalia. Zonja Vokshi, presti, me sa duket ajo që do të flasë është zonjën Zhupa, si fillim. Po, ndjekim jemi drejt për drejt. Atëherë faleminderit. Siç e keni ndjekur dhe keni transmetuar dje përpara fillimit të seancës plenare, ne zonja deputete, bashkë edhe me kolegët tonë, jemi përballur në një situatë të paprecedent, në një situatë të patolerueshme, në një situatë antiligjore dhe antikushtetuese, teksa duhet të përballeshim me gardën e Republikës për të hyrë në seancën plenare. Unë dhe kolegët e mia ishim të papërjashtuara nga seanca plenare dhe kërkonim që të hynim dhe të kryenim funksionin tonë në përfaqësim të qindra mira qytetarëve të cilët na kanë votuar, për të marrë pjesë në seancën plenare për çështjet zgjedhësve. Garda e Republikës e udhëzuar me urdhër nga kryetarja e kuvendit, e cila është një zonjë, një grua, që duhet të reagonte e para në mbrojtje të dinjitetit të drejtave të zonjave dhe në mbrojtje të kushtetutës dhe të ligjeve, ka vepruar në një mënyrë vandale në sjelljen që ka bërë dje në hyrje të seancës plenare. Se cila nga ne është ndeshur me zotrin Burra trup më trup për të hyrë atje, duke u përplasur sikur të ishim në një zonë lufte dhe jo sikur po hynim në sallën e seancave plenare. Zonja Nikola jo vetëm ishte ndjeni të kësaj situate, por dhe hapi seancën pa prezencën e deputetëve të opozitës dhe kur ne arritëm të hynim brenda, jo vetëm që nuk pam ndonjë reflektim nga zonja Nikola apo ndonjë qasje të saj ndaj zonjave deputete, por vazhdonin me të njëjtën arrogancë sikur ne kishim gabuar dhe ata ishin në të drejtën e tyre. Ne kemi kërkuar dhe një takim zyrtar me zonjën Lindita Nikola, të cilës i kërkojmë që meqense flasin her pas here në emër të aleancës grave dhe kur zonja deputete nuk janë mbledhur, të reagojnë sot kur kanë faktet, provat, ku janë pamjet filmike se si janë të detyruara zonjat deputete që të përballen me gardist burra që marrin urdhra nga kryetaria e kuvendit për të penguar deputetët e opozitës për të ushtruar funksionin e tyre. Ju e pat e njëta skenë u përsërit edhe sot në Komisionin e Reformës Zgjedhore, sepse me sa duket, ky është një urdhër i marrë nga kryetaria e kuvendit. Këtu skenat e palishmërisë kanë qenë të shumta, ju e keni ndjekur që ne kemi pas pa mundur të hynim edhe në kryesinë e kuvendit në mënyrë të palishme, dhe në fund të fundit çfarë po kërkojmë dhe çfarë po bëjmë? Ne po kërkojmë një pjesëmarrje sipas kushtetutës në një komision bipartizan ku opozita të përfaqësohet me përfaqësuesit e zgjedhur nga vetë ajo, ku 50 deputetë opozitar të kenë përfaqësuesit e tyre dhe 7 deputetë të tjerë opozitar të kenë dhe ata një përfaqësues të tyre në komision, po kërkojmë komisionet hetimore që janë për interesin publik, ku paraqitet çdo vjedhje dhe të dali para shqiptarëve çfarë është bërë me paratë publike dhe në fund të ditës ne po kërkojmë thjesht dhe vetëm të respektohet kushtetuta. Dhe përballë këtyre kërkesave të drejta dhe të pamohueshme të opozitës të përballesh me një dhunë nga gardistë që kanë për detyrë të na garantojnë neve mbrojtje, që kanë për detyrë të ruajnë sallën e kuvendit dhe jo të përballen me deputetin, është totalisht e papranueshme. Në një situatë ngjashme ju e keni parë se si gardistët bëheshin kordon për të kaluar deputetët e Partisë Socialiste, se si garantonin mbrojtje atyre dhe ndonjëherë kanë futur edhe nga dritaret. Por kundrejt sjelljes që bëjnë me deputetët e PD-s duke i shtyr, duke i ndaluar që të futen në seancat plenare. Këto janë dy standarde. Kuvendi i Shqipërisë nuk ndahet në deputet të PS-s dhe të PD-s, por ndahet në deputet të Kuvendit të Shqipërisë. Dhe ne zonjat
deputete, sot i bëjmë thirrje Lindita Nikollës që të reagoj publikisht dhe të marrë masa që këto skena të mos së përsëriten më dhe të na kërkoj falje publike zonjave deputete për atë që jemi përballur dje në seancën plenare përpara Kuvendit të Shqipërisë. Faleminderit. Po, ka folur Ina Zhupa pra në emër të gjithë grupit, ndërkohë Osman nuk e di nëse ke diçka të fundit shkurtimisht për të shtuar përpara se të kaloj me informacionet e tjera. Në fakt, kjo është ajo se çfarë ndodhi ditën e sotme, ku tashmë do jemi në pritje vetëm të situatës, nëse kjo mbledhje do të zhvillohet online, ndërkohë që kujtoj se grupi i mbështetës, të paktën deputetët e Lulzim Bashës, të cilët janë pjesë e komisionit posaçëm të reformës zgjedhore, nuk ishin të pranishëm fizikisht. Faleminderit shumë Osman për informacionin. Faleminderit Osman. Vjojmë informacionet të tjera një ditë.